Lidhemi drejt për drejt me Selina Partisë Demokratike, do të ndjekim antarën e kryesisë Partisë Demokratike zonën Hajdar Mataj. Është vajtja e ardhjes 220 kilometra dhe u duhet të kalojnë 4 herë dy doganën me Kosovën. Ky vendim është persekucion edhe për faktin se 80% e pasurive të paluajtshme të rrethit të Tropojës janë të paregjistruara. Të paregjistruara janë gjithashtu edhe 90% e banesave në të gjitha fshatrat e Tropojës. Më poshtë një listë e shërbimeve që banorët e Tropojës duhet të marrin në qytetet e tjera të vendit, duke përshkruar qindra kilometra rrëskapitëse. Shërbimi kontrollit teknik të automjeteve kryhet në Kukës. Shërbimi i tatim taksave dhe i marrjes së një vërtetimit thjesht kryhet në Kukës. Shërbimet e drejtorisë arsimit kryhen në Lezhë. Shërbimet e drejtorisë së shëndetit kryhen në Shkodër. Shërbimet gjyqësore do të kryhen në Kukës me mbylljen e gjykatës së faktit. Izolimi i Tropojës duke i hequr çdo shërbim në emër të reformave nuk është qeverisje e mirë, por hakmarrje primitive politike. Është një turp si për Artan Ramën edhe Edi Lamën, por edhe për autoritetet vendore që mbyllin sytë dhe gojën, teksa nga Tirana u marrin erzin duke u lënë vetëm autoritet mbi qend e ndacak. Kjo lëvizje nuk është reform, por pjesë e planit të shpopullimit të vendit. Bëju atë vështirë jetën që të marrin rrugët e botës. Kjo ka qenë e vetmja politikë e qëndrueshme e Edi Ramës në 9 vite pushtet. Qytetarëve të Bajramthurrit dhe të fshatrave të Tropojës u bëjmë thirrje të mos dorëzohen. I garantojmë se me ardhjen e Partisë Demokratike në qeverisjen e vendit, shërbimet e transferuara jashtë Tropojës do t'u kthehen përsëri qytetarëve.